لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لنا وأن ترحمنا، وإذا أردت فتنة قوم فاقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. تداشر تمي vëllezër shumë të nderuar, të gjitha falënderimet dhe tër lavdit me të drejtë absolute i takojnë vetëm Allahut. Atë falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kënd e udhëzon Allahu nuk ka të humbur, dhe kënd nuk ja mundson Allahu për ta shijuar këtë udhëzim. Të gjithë dietarët në kam më ngrit edhe me këshillat e tyre për t'ju drejtuar këtij njeriu është e kurtë. Nuk kanë mundësi këtë njeri për ta udhëzu. Dëshumojmë fuqimisht se i gjithë mundshmi dhe i gjithë fuqishmi është i vetëm, ai është Allahu. Për këtë arsye dhe është i vetëm se ka mundësi vetë. Kurse krejtë të tjertë nuk kanë mundësi vetë, pra ndaj kanë nevoj për të tjertë. Kanë nevoj për prindë, kanë nevoj prindrit për fëmijë, kanë nevoj individi tjetë qiftë, ka nevoj ky çift me pas fëmi, ka nevoj këta njerëz me pas kojshi, ka nevoj këta njerëz me pas shoqëni, pra ndaj se cili ka nevoj për të tjetrin, se cili e plëcën tjetrin, mirë po vetëm Allah është i vetëm dhe është i veçante. Lëmët na që i kemi besu ati, na mundësoft Allahu i madhrum me qëndru në rrugën e ti, na mundësoft Allahu Dhul Gjelal me pranu fuqimisht besimin dhe i ti, sepse besimi jo një vetëm, është i garantum që na lidh drejt për drejt me Zotin. Na nuk i rrefehemi as hoxha, as haxhi, as dietar, as ulema, na i rrefehemi vetëm Allahut. Vetëm Allahun ati i drejtohemi dhe vetëm Allahut i përgjerohemi, sepse adhurimi ynë është i lidhur direkt me Allahun ati i kuf shumë falë dhe fat lumjen ata të cilët kanë pranu, kanë vazhdu jetën me islam, me iman, insha Allah kanë me përfundu. Për shëndetje dhe shumë selamet i adresoj për Muhammedin alaihi salatu selam, i cili është vula e pejgamberis. Askujt Allahu nuk ja pranën besimin, deri sa nuk ka me besu në pejgamberin e ti, i cili është vula e pejgamberis. Nuk ka ardhë asë një pejgamber para ti, e që nuk ka paralajmru popullit vetë për ardhjen e Muhammed Mustafas alehi salatu vë të mutëslim. Familjes e ti, shokve ti dhe më borë umetit ti derin ditën e kiametit. Të dashurit e mi, dua që në përmet këtyre fjalive në këto minuta që e kërkoj vëmendin tuaj, t'ju të regoj një pjesës të vogël të një historie të cilën nuk e keni ndëgju. Prandaj vëmendje juaj atë përqëndrimin tim me siguri ka me provoku në mënyrë që ju ta kuptoni drejt edhe të motivoheni me vazhdu pavarësisht prej presioneve të mëkateve dhe të jetës kësaj bote, cilat janë penges mes neve dhe kënaqësive të Allahut ati kuf shumë falë. Ngritën mëngjes për me shku me kry një punë. Edhe para se me unis, njani prej tre shokve vënohet. Kur e pyetën ku metet djalë, pse u vënove, tha shkova të shpia e pejgamberit alaihi salatu selam, edhe do thejra ja vënova, për shkak se kur të qelë derën aj për me dol prej shpis dhe vet, kam të ti e letrë shasin e letrë zohet me ftyrën thejrat dhejta. Kush mundet me bo këto? Kush mundet me bo këto pas e bulehebi mi gjajti? Edhe djemt e o gjesti
bashk me grun e Bulehebit, që në Saba e Nakshëm, derën e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam ja bllokonin me therra, ja bllokonin me gjemba, ja bllokonin me bërllak kujt, njerit më të dashur të Allahut, krijesës më të bukur fytyrë toke, vulës së pejgamberisë. Ata Resulullahi sallallahu alaihi wasallam dëshiroi të del, po s'ku me dal. Keti bllokum, ata tha një dua, Allahumma sallit alaihi kalban min kilabika. Ata vllazën të dashur u lut Resulullahi tha, o Allah, dënoti këto që po ma bën me një krijesë të egërsisë që merr hak për pejgamberin tënd. Atër erdhaj të livdu të këta shokët e të babaj vetë e Bulehebi, këj ishte djali Bulehebit, tha u vanova, tha se i ashtë shumë i bona zullum pe i gamberit këtyne për Muhammedin a.s. sa që ja blokova derën për medal. E Bulehebi bëll armik i madhi pe i gamberit a.s. ka qenë, e pyti tha, e qka të tha? Vallohi tha pëtut në tha se më ka ma ka bo një duo, thëtë më ka thonë, Allahu ta mund suft, mu taku me një ushtar prej egërsirave të shkretires. Atëherë tha, djalo, vëna e menë në mirë, tha, se duo të ati i pranohen. E Bulehebi, tha, pi thëtë, djalit vetë. Tha, të në rrugën, kër unesën, tha, e unesën në karvanën e ty në trektar, tha, uru i ke ajë. Kun nuk shkejke mu vetë mu vetë, kun shkejke me shukë. Kur erdhë nota, tha me ra me fjetë, tha, ja u boni shukëve të vetë, tha, në skudzej me flejtë vetë. Skudzej, tha, se u lutë, tha, Muhammedi. E më ka thonë boba, na i thunë sallallahu alaihi sallam, e më ka thonë boba arruju, se duat e ti bëhen kabul. U qumë, tha, shukët, njoni për ty një që ka për cilë rastin, masa ne u bo musliman, a e ka të regu, tha, u qumë na shukët e ti, edhe krejt mollin që e kishëm, tha, e të bumë një ven, edhe e ashtrumë, tha, me rome fjetë mi mall të nën, na tonë rrëth ti, tha, flejshëm, a i mi mall të nën, tha, flejke, tha, edhe dykur ka mesi notës, tha, prej e gërsirave të shkretires, po vjen, tha, një luan i madhë që i nëftyrë të ke, tha, sytë të nës kishë po, tha, edhe si njëri, tha, vike, tha, të në morë erë se cilit, neve, tha, na ustruk, shumë veç u drillë, shumë, tha, e neve, si kur, a i tha, nuk falke, po si kur deke me thonu me juve s'kam pun, tha, deri, tha, se e ka po, tha, ato për mi, tha, u që, tha, që pe gri me ka bon. Atër Allah u dhugjelal, zbriti surën të bet jeda, qëllit na shumica dërmu se e dim, thët Allah u ju thofshin dy durt e Bulehebit, e familjes ti, e pasunis ti, se kur këta nuk kanë mundësi me pranu islamin. Kështu që vëllezër të dashur, këtu shihet qartë tazë se Allahu Dhulxhelal i pret njerëz, i pret njerëz, por Allahu i mëdhnum i ka vënë do vija të kuqe. Ato vija të kuqe, o popull, o xhamat, o musliman, o njerëz, o ju të cilët jeni banor këti nën qieli, kësoj tukë, edhe këj qieli, edhe këtë tukë është Allahut, ati i kofë shumë falë, amoni i kofë, pleqet ri, grojë fëmi, mës t'i prekum këto vijat kuqe, sa Allahu Dhulxhelal, qështë e ka rahmetin e madhë, valloj e ka dhe gazepin e madhë, e pasha zëtin, e pasha notën e vërrit, e pasha ditën e kiametit, që kena me dorë para zëtit madhënum, Allahu Gjellegjelal hu, është a i cili vendus vetë. Pra ndaj, të dashët e mi, e kena një mundësi të ardhë, me fitu një shpërblim të madhë, që që, qëlimi krejt jetës të në është mu mundu me bo jetën edhe vepra të në për hatërët zëtit. Shë që një vlozën të doshën, hajde të tërjekum një paralele mes dy njërjeve më dhure të cilat njënën zëtë e ka përmenë në Kur'an, tjetërën vlozën të doshën na ka mundcu me po me sytë të tënë, nëse na jë, prindri të në pu, nëse prindri të në ju, babgjysha të në pu, pasha zëtin e mëdhnum, edhe ajo është në metën, në gjarje, derin, ditën e kiametit, s'ko kush që e mohan një gjatë të tilë, cila është, vlozën të dashur, Allahu kalzën Kur'an, që Nuhi a.s. dykon për afërsisht,
Do më thonë, 1000 vjet pa 50 vjet ka jetu. Nuhi alayhi salatu selam e ka marru veç vet një anije e cila ju ka bo bol krejt ujit që u derdhën tuk e u bo tufan. Na e besojnë asë Zoti ka kallëzuar Kur'an. Na e besojnë. Shiqani që do më thonë, kur bëhet puna për Allah, sa do që është e thjesht, sa dhe kësoj dite aja anija është e paprishne dhe ekziston ruzlën e tukës. Sa dhe kësoj dite, vlozën të doshër, Allahu e kanon në luginin e lgjudi, kështu e ka përmenë Allahu dhe sa dhe kësoj dite ekziston. Po shumë është interesant, u shqu shtetet e ndryshme për me marru një anijen rrëth viteve 1920. Me marru një anije gjigonte të cilën nuk e ka po derin atë ku e njerëzimi edhe e ka vënu anin Titanic. Dëmonë një që fuqit e më dho me marru edhe të dashurit e mi. Kure kanë marru, fund, para se me fillu, ai cili e ka regulu, e ka rekomandu, që është e aftë për me lundru, ka thonë, ati që ka thonë, asë zëti nuk mune të to me rëzu. Stakfirullah. Këmë asë zëti këto së mundët më rëzu, në uzubillah, më s'kof pigojve tuna. Edhe të dashurit e mi, ka qëllu në një iceberg, i thuhet një shkëmbi madhë që jetën në për, që rrinë për oqeanët e mëdhot paqësorit, edhe ato është godit, me 10-300 mija pasager kanë ndrujit, që sot e kësoj dite, ku fumat e tyne nuk dijet, që sot e kësoj dite, që i thuhet, aja ka qenë një vepër më dështore njërzis, edhe tash dietarët i kanë morë të dy vepra, edhe i kanë analizu. E kanë të rjekë një paralele mes anijes Nuhit a.s. dhe anijes Titanikut. Edhe kanë ardhë në përfundim të dashurit e mi. Kanë thonë, qka të bëhet për Zotin? Aja i bonë bolë gjdo stuhit jetës kësoj bote. Pa më varësisht lashtësis, pa më varësisht vjetërsis. Por qka të bëhet për krenari? E qka të bëhet për mburje? E qka të bëhet për kapuqë? Thët aja, thët e ko jetën shumë të shkurt, edhe nëse në aspektin material është shumë e fort. Edhe nëse është në aspektin material shumë e fort. Pra ndaj të dashur të mi, nuk është më rëndësi sa kena me punu, nuk është më rëndësi sa kena me jetu, o shumë rëndësi se sa të jetuemi, të i kryemi punët për hirtë të Zotit. Kjo le të jetë porosia e kësoj gjumaje, sepse kur e ki për Zotin, Zotit run, Zotit mbrun, Zotit aletëson, Zoti i madhnum të i qënë misht e dostlar që të këshilojnë e të udhëzojnë, pra ndaj ata që jenë misht e tu hakikat, mës shumë të që i kanë mundësi i ty me të një mu me dy sene. Nëse ti do me ditë se kënë e kishëk dë vërtet, e vlo dë vërtet, hakikat në rrugë të Zotit, aj nuk ka qare ty pa të ispjegu dy pika. E para nëse nuk ka ditë me t'i formulu, do me thonja e tyre është kja, tjetër nuk ka mundësi. E para është, kur mos gabë me marë vendim kur je nervaz. Kur? Kur mos gabë me marë vendim kur je nervaz. Edhe e dyta, kur mos gabë me dhonë premtim kur je i gëzushëm. Qëtë dy sene, ma një menë mirë. Mos gabë me marë vendim kur je i dhënushëm. Edhe mos gabë me dhonë premtim kur je shumë i gëzushëm. Veç me mos edhe me karar. Zoti qoftë razime neve e na udhëzoft e na drejtoft. Falenderoj shumë për vëmendje. Innehu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa usalli wa usallim ala khairi khalqillah ajma'in nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد تزوتي مذروار القرآن ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين mos u shqetësohuni dhe mos u dobësoni, mos e ndini veten të dobësum, su jeni më të lartit nëse jeni besimtar. Zoti na mësoft të jemi të vërtet, wa aqimus sala, dhe përgatituni me fal namazin e xhumas.